Normalisht edhe një piesë shumë të madhe të femiris e kom kalu të skicu edhe lojet të ndryshme të figuracioneve, figurave që ma ndej, ma dje përbesej që kanë vazhdu edhe jënë më shiru në atë formën e ilustrimit modës që sëtë edhe e zhvillaj. Në fillim, normalisht që kanë qenë ato idetë pëse me o marrë edhe ti me artë, pëse më së më shkutin, dështë ta me një di tjetër, të e marrë parasysh që krejtë familja artë, ashtu, mirë po, me gjithë atëm, pasaj kure kam po që ti për po më pëlqen, edhe është thjesht diçka që unë ndi vetën mirë edhe i shfaqe emocionet në qatë formë, atëherë edhe ata e më pajtu me mendimin që me vazhdu në këtë formë.